Aktivitetit le themi gjithë pam që protesta që organizuan nga Partia Demokratike dhe Fronti për Shpëtimin e Shqipërisë e përmbushi qëllimin. Po si do ta rrëzoni Edi Ramën, thjesht me fjalime duke mbajtur në podiumin e vendosur përpara kryeministrisë apo do të ketë përshkallëzim të aksionet opozitare? Pasi kemi parë që me protesta asnjë kryeministër në fakt nuk ka ikur nga pushteti. Në fakt pos iki do ta heqin. Me qenë se shtrove çështjen, unë kam këte koment. Dje kam deklaruar para shqiptarëve dhe botës Edi Ramën armik. Armik. Dhe sigurisht mund ketë patur dhe mund ketë njerëz që mendoj se kjo ishte e rëndë. Unë e kam deklaruar atë armik me bindjen më të thellë ndërgjegjësime për dy arsye. E para për monizmin që vendosi. Monizmin e rrëzuam në vitet 90, e kishin etrit e Edi Ramës. Monizmin e kthej Edi Rama në vitet 2021-22. Monizmin Edi Rama e kthej duke rrëmbyer votën e shqiptarëve. Për mua vota është thelbi i lirisë. Duke marrë votat me patronazhistët, duke u dhënë atyre armatos ata si terrorist të kuq me dhënat personale të qytetarëve. Ai rrëmbeu votat me thas eurosh, me banda, me gjak. Në votat e Taulant Ballës është gjaku i Pierin Xhuvanit. Pra, Edi Rama vendosi monizmin që ne rrëzuam në vitet 90, por në qoftë se ka fatkeqësi supreme kombëtare për një kombë është monizmi, qoftë ai ideologjik, qoftë ai fetar, qoftë ai i bazuar në drogë dhe krim siç është ky sotmi. Dhe kjo përbën absolutisht kazus belli dhe ta marrë çdo shqiptar dhe cili do tjetër se Edi Rama do të trajtohet si armik i votës lirë dhe kur nuk do mund të prek ma votën e shqiptarve. Kjo është e prerë me çdo çmim dhe sakrific shqiptar do votojnë të lirë. Gaboj shumë rëndë. Duhet dini një gjë. Edi Rama është sot 25 vjetë në pushtet. Nuk i ka prej kush kur një vot të vetme. Në vitin 2011, kur ka humur bashkin, ju vini dishmitarë dhe shkoni mberdi videot, gjdo vot është numruar para 5 kamerave televizive. Gjdo vot është treguar në këtë mënyrë. Po, janë numruar votat e hedhura gabim, sepse në kodin e Venecijës dhe në kodin e Ajfesit, i Venecijës është për zonën e OSB-s, i Ajfesit është për zonën tjetër të botës, që të dy këto kode detyrojnë numrimin e votave të hedhura gabim. Detyrojnë numrimin e votave të hedhura gabim. Plus, ka vendime të gjykatave amerikane të cilat detyroj një veprim të tillë. Pra, ne zbatuam standardin ndërkombëtar, por para kamerave dhe Edi Rama s'qej zoti të komentoj, të kundërshtoj qoftë dhe një vot të vetme. Së dyti, Edi Rama mori pushtetin nga ata që ishin në pushtet, dhe që kishin gjithsejt, ashtu si që duhet si mazhorancë,
28% të pushteteve në vend. Ju mund të thoni se sot i ka 100% për faktin se Lulzim Basha bojkotoj zgjedhjet. Unë u them ju dhe gjithë shqiptarve, Edi Rama e deshi këte. Lulzim Basha bëri gabim të madh. Por të njëjtën rrethan kemi patur në 2007. Ka memorie ky vend dhe ky popull. Edi Rama donte me çdo kusht të bojkotonte zgjedhjet lokale. Pse? Për certifikatat, të cilat 80% ishin në duar të bashkjakëve socialist. 80%. Manipulon me manit i botën. 5 muaj u shtyn zgjedhjet lokale. Po ja u them ju këtu, po ja u tregoj. Isha i gatshëm edhe 10 muaj të shtyja dhe në monizëm të mos shkoja. Nuk i leja vetes kurrë t'i riktheja monizmin në qeverisë vendit dhe kombit tim. Kurse Edi Rama bëri gjithçka të vrapoj për të fituar të gjitha mandatet, nga reforma territoriale tek padia që i bëri presidentit, pse shtyu datën zgjedhje mbi bazën e precedentit. Edi Rama është demon pushteti. Edi Rama nuk jep model tjetër vetëm modelin e etërve të tij. Dhe pushtetin e përdor për vjedhjet e tij të panalshme, të pangopur dhe mjerim në qytetarve. Por unë, në qofë se e kam shpallur dje, e kam shpallur për votën. O do votojnë shqiptartë, ose e ardhme atyre nuk ekziston. Çfarë bëri para një jave? Para jush, para gjithë shqiptarve. Hoqi votimin Partinë Socialiste. Ju duhet dini që Partia Punë Shqipërisë, ky vendosis një javë më parë, eksakt modelin që ekzistonte në kohën e Enver Hoxhës, në të cilin byroja politike, që nuk quaj kryesi partie, po quaj byro politike, e kryesuar nga Enver Hoxha, mblidhe dhe caktonte të sekretar të parë të rrethëve, që ishin kryetar të degëve të Partisë Punës. Dhe ky mbledh kryesin i caktuar. Po janë shqiptar këta. Imagjinoni kur e bën ky, se çfarë konsiderate ka për votën. Ky është armik i egër. I shqiptarve, i lirive të tyre. Ky duhet të ikë edhe do të ikë. Dhe sa herë ka thirrje Rama ik, po themi këto kërkesa shoqërohen edhe me një kërkesë tjetër.